20 shkurti është një datë e rëndësishme në historinë e demokratisë shqiptare. 31 vite më parë, 10 ramira qytetar u ngritën për të shembur simbolin e komunizmit. Rrëzimi i bustit të diktatorit Enver Hoxha më 20 shkurti të 1991-shit shënoi edhe ndarjet me të shkuarën dhe fillimin e një epoke të re, atë të demokratisë për Shqipërinë. 31 vite më pas, a janë bërë realitet të ëndrat? Për Adrenet, qytetarët nuk e fshehin zhgënjimin. Është Shqipëria sot ajo e ndërruara? Asnjëherë, më keq. Se pa të kishte më në rrugë, i thonë rrugë mesme. Pa të që futë të në rrugën e mesme, ne dhe ishim, nuk dhe si dhe ishim sot. A nuk ka lidhje me ato? Shka lidhje farë me demokracinë ta. Ta kanë hynë në, jenë komunizme, për kanë hynë një rrugë pa kry. Pa të shynë në rrugën e mesme, si hynë për heqë, së zdeshja i pari, të zgënjur nga... Gënjur komplet. Të zgënjur nga politikanë. Komplet. Fara, këta kënë fut terë. Esë demokraci, esë komunizëm, i regjim pa kokë. Kush ka qitë diktatori? Enver Hoxha. Prapi ke sot, më rupafshim. Si duket Shqipëria sot? Po ka ndryshu, por të ndryshu, po prap presim më shumë të ndryshon. Si ju duket Shqipëria sot pas 31 vite? Kishë nëna Shqipëri. Beton dynjaja. Beton, janë. Unë po shikoj e shatrivarin që na mungon. Që ne kemi shpinë e mamës atje dhe po shikoj. Dhe po jemi lindë rritë të unë mes dursit, e kanë shkatru dursin e më shatrivarin që oqin parën e këto palate betone. Dhe të shkënjër. Edhe kanë arda mba gjitë në kumandojnë e dursakve, ne jemi bo katunarë. Jeni të shkënjër? Shumë të shkënjër. Ne kanë shkatru dursin e zemër. Dursin, unë jam dursake, rjetoj në prashë, unë zdi dursin nga teci. Se unë jetoj në Amerikë, farë vlëri, po vi nuk po jap dumë dursit. Dursi, kur qisi në një fotografi të vjetër në kompjuter, o, oh, dursi im rritu e pa. Se maj me në dyqanet e vogla, këtë kur s'ka që pala, ma, po në shimoj gjithë të dyqanet. Të rina bënë këshu bina, mu të më fali një katë aty, unë sypi, shpi për dhe se rri. Pra ndaj, këtyre pushtetarëve jo arqin të rrëdhë se populli po vdes për buke po mytet në beton. 20 shkurti është caktuar si dita e kujtesës kombëtare për martirë dhe viktimat e regjimit komunist. Ky moment historik shënoi edhe fundin e periudhës komuniste në vendin tonë.